Policina ka njoftuar vajzën. E ka njoftuar vajzën, e pyesin vajzën. Jo, po. Po. Çfarë ka ndodhur atë mëngjes? Ju e keni parë dhe ju babin që ishte agresiv, keni hapur derën e shtëpisë dhe keni dalë ju e para dhe i keni kërkuar dhe nënës të dali. Po. Çfarë pat ju? Atëherë marrëdhëniet, siç e kemi shkruar, siç e ka shkruar mami edhe në mesazh, un kam qenë shumë e lidhur me babin. Domethënë nuk ishte gjë që të na ndante neve apo që të ndërhynte në marrëdhënien tonë. Por babi asnjëherë nuk mund të më qortonte apo të më vërtiste apo asgjë nga këto. Derisa atë ditë edhe me mua ishte agresiv. Nuk është se më thoshte gjë, po nuk më tha asgjë, thjesht e shikoj atë agresivitetin. Sepse më përpara çfarë veprime zhbënte babi në shtëpi që ju arritet të kuptoni që ai ishte agresiv? Shikimet, bërtitjet, bërtitjet ishte i lartë, ishte shumë i lartë. Po. Shikimet ishte ndryshe në fytyrë. Nuk ishte si asnjëherë më parë. Nuk e shpjegojmë dot. Nuk e shpjegojmë. Është qartë. Po. Më pas babi sa vinte më shumë e gërsohej, bëj sa vinte më shumë agresiv, edhe neve për ta qetësuar, për ta mbyllur me kaq, un hap Chelsin, hap, domethënë marr Chelsin dhe hap derën. Dal jashtë në përshkall. Dera ishte e kyçur? Po. Po, patjetër gjithmonë ashtu e mbajnë derën. Po. Pastaj pasha hapka duke nxituar, un dal e para dhe i them dhe mamit që ajde dil edhe ti. Dil edhe ti. Që ta mbylli me kaq. Babi të qetësohet edhe ta lë me kaq. Mos shkojmë më tutje. Doja të thoja që në media është thënë që babi më dhunonte mua edhe mamin. Asnjëherë kjo është e pavërtet dhe nuk mund ta mendoja që babi im të kishte armë. Ishte e pa imagjinueshme për mua, sidomos jo vetëm për armën, po edhe që mua të më dhunonte. Që ai për mua i jepte jetën. Është të pa